Edhe shkrimet flasin, ishte ekspozita që u hap të premte në Muzeon Historik të Fierit, një bashkëpunimi i këtij institucioni kulturor dhe Parkut Arkeologjik Kombëtar të Apollonisë. Historianët shprehen se qëllimi i kësaj ekspozite që vjen në kuadër të ditës së trashëgimisë kulturore, është afrimi i publikut me pasuritë historike të vendit. Mendoj që është një qasje e re për ta sjellë publikun në muze, për t'i dhënë rëndësinë e saj muzeologjisë, por për t'i bërë dhe një homazh këtyre personaliteteve të letrave shqipe. Drejtoresha e Parkut Kombëtar Arkeologjik të Apollonisë tregoi rëndësinë e veprave. Më të më impresionuese se në fakt për ne ka qenë ai Pierre Caban, që është epigrafisti dhe personazhi kryesor, le të themi, për pas komunizmit që ka ardhur në Shqipëri dhe ka filluar gërmimet arkeologjike në Apolloni, ka qenë një mishkrimi i Dritora Gollit, i cili ka shkruar edhe një poezi të vogël mbi librin e përshtypjeve, njëkohësisht Visarzhiti, ish ministri i kulturës, apo dhe Mojkon Zeqo, një nga historianët të anës, i cili ka kontribuar në trashëgiminë kulturore. Të ruajtura dhe të arkivuara me kujdes që prej viteve 70 të shekullit të kaluar, në ekspozitë u shfaqen disa nga shënimet autentike të lëna prej disa nga emrave më të spikatur të kulturës shqiptare dhe më gjerë. Midis tyre bien në sy emrat e Dritora Agollit, Patos Arapit, Mojkom Zeqës dhe Visarzhitit. Një tjetër risi në këtë aktivitet ishte edhe mini ekspozita kushtuar 100 vjetorit të gërmimeve arkeologjike në Apolloni.